Në ditën ndërkombëtare të librit, klubi Derada në Ferize ka organizuar takim me shkrimtarit të njohur kosovar Aga Polloni e lexuesve ferizajas. E para e këtij klubi Zyrafete Shala para publiku tregoi pak për krijimtarinë e shkrimtarit, teksa theksoi se Apolloni është mysafir i veçantë për shkak të llojit të shkrimet. Mendoj që Agu ka hyrë në terrenin e letërsisë me një hap të sigurt. Duke ditur, mendoj saksisht se çfarë po kërkonte në atë teren dhe duke e hulumtuar se çfarë mund t'i ofronte ky vet letërsisë. Në atë kryqin ku zakonisht duhet kalojnë patjetër ata që vendosin të hyjnë botën e letërsisë, në atë kryq Agu nuk e bëri atë gabimin që e bëjnë shumica dhe orientohen në atë rrugën që zakonisht është një keq kuptim i letërsisë, sepse e shohin letërsinë si një vend, si një medium që mund t'i nxjerrë nga anonimati. Do të thotë, Agu nuk u josh nga ajo rrugë sa e lehtë që e shkurtër, por ky vendosi ta marrë një rrugë tjetër, më të gjatë. Sigurisht, duke qenë indikuar nga ajo pushteti estetik i kryeveprave të letërsisë së përbotshme, edhe nga indikimin që ato kanë ushtruar në ndjeshmërinë e tij dhe në atë dellin krijues, Agu arriti që ta krijoj atë portretin e tij multidimensional në letërsi, duke u bërë poet, prozator, dramaturg, studius i letërsisë, kritik letrar dhe profesor në Universitetin e Prishtinës, dhe gjitha këto i arriti në një mosh të re. Ka udhëhequr revistën Jeta e Re, pastaj Simbolin, nuk e di nëse vazhdon ai ta udhëheq në tutje, jo. Por në atë kohë sa i ka udhëhequr, ka bërë intervista me emrat më të njohur të letërsisë dhe të kulturës në botë, do të thotë emrat njohur të krijuesve, të studiuesve, intervista këto që mendoj se kanë mbetur si një pasuri për gjithë ata studiuesit shqiptar të letërsisë që dëshirojnë të kenë informacione më të shumta nga ato se çka mendojnë studiuesit dhe krijuesit e huaj. Krijimtarinë e tij e nisi herët, por libri i parë që lexoi ishte Robinson Crusoe, aty ku edhe gjeti inspirimin për të nisur karrierën si shkrimtar. Më sa më kujtohet Robinson Crusoe. Dhe është ajo ndjesia që më ka dhënë ai libër, ndjesia e të qenit i vetëm si në një ishull, edhe kur je mes njerëzve, unë s'kam qenë në ishull, po ndjesin e Robinson Crusoe s'ne kam pas vazhdimisht, e vazhdoj ta kem. Mendoj libri që ka hap horizontet, kështu që mendoj se ka pas më shumë të ndikim të ku, është Fausti i Goethes, që më duk atëherë një film, si Interstellar, diska, dhe më duke i diska shumë e magjishme. Kam lexu mandej vepra të Dostojevskit, të Tolstojit, kuptohet, po këta kur nuk më kanë gju aq nalt sa Goethe, pavarësisht se Dostojevski është shumë psikologjik, Tolstoj është një shkrimtar i mrekullueshëm, po thjesht me Faustin e Goethes mendoj se kam fluturu edhe kur s'kam zbrit më nga i qiell. Ka qenë diçka zbulimi më i bukur. I pyetur nga një lexues se apo lexojnë shqiptarët e pse nuk ka publik të mjaftueshëm për shkrimtarët, ashtu si çka për politikanët, Apolloni tha se nuk mund të ketë paralele mes letërsisë e të tjera fusha, kjo pasi se cila fush ka publikun diku. Teksa tha se mendon që vetë shkrimtarët nuk lexojnë mjaftueshëm. Mendoj se kjo është egzageru pak, që thuhet që shqiptarët nuk lexojnë. Unë kam një problem tjetër, më duket se shkrimtarët nuk lexojnë. Shumica e shkrimtarëve të rinj, shqiptar, shkruajnë pa lexu, kjo vrehet në shkrimet e tyre. Dhe kjo më ndej i largon edhe lexues të pasionum. Pa e lexojnë, thënë, unë di ma shumë se kjo shkrimtar, pse me lexu, dhe kështu largohen.
Pra, kurse kjo pjesa tjetër është një fenomen global, po që tashmë po më duket se po të i kalohet edhe në përmjet një programi politike kulturore që ka po bashkimi evropian viteve të fundit, dy viteve të fundit, që ndonë një fond të veçant për promovimin e letërsive të gjuhëve të vogla, dhe për promovimet, takimet në për shkolla, në për eventet të ndryshme. Kanë themelu edhe atë me qujtë konceptin shkrimtar evropian, tashmë jam edhe unë pjesë ati regjistri, dhe më tonë që gjitha eventet i kontrollojnë ata, përveç këta në Ferizaj. Dhe më tonë, ata i marrin shkrimtarët në kujdesin e tyne dhe i promovojnë. Pra, sidomos këta që vinë nga gjumët e vogla. Është një problem që s'mund të gjejmë përgjigje të sakt, për shkak se nëse flasim për muzikën, muzikanti ka publikun përpara. Kur flasim për shkrimtarin, ai ka lexuesin dikon në një kasodë apo ku ta dimon në autobus apo pra nuk është të thënë gjithë më i pas kështu përpara. E dim pak a shumë një farmati e bëjmë edhe nëpërmjet tirazhit e kështu po. Është gjithmonë problematike me krahasu diçka letërsinë me fushat e tjera. Në tekst të veçantë në këtë takim u diskutua për dy librat e fundit të autorit, Një fije shkrepse, një fije shprese dhe Kësulkuqja.